Ja, të kemi sërish bashkë për të vijuar me ABC-n e mëngjesit dhe për ditën e sotme, për pjesët pas arse, do të jemi bashkë me tëftuarit, me recetat, me gjithçka që kemi përgatitur në fund të fundit në programin ABC-a e mëngjesit dhe do të shkojmë tani me një vajzë e cila është shumë e talentuar. Është një ndër piktoret më të mira që ne kemi. E kemi eksportuar sepse jeton në Vienë, po përveç kësaj ajo gjatë gjithë kohës është e impenjuar që të realizoj, pa diskutim, veprat e saj, të realizoj punimet e saj, por të mos harroj vendlindjen, të mos harroj Kosovën. Është Albana e Jupi, e cila duhet të jetë në këto momente me ne në program. Ja, tek, kam një mëngjes mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit shumë. Faleminderit shumë që je sot në program edhe realisht komplimentet e mia për gjitha punët e tua edhe talentin që ti ke. Faleminderit shumë për fjalet, të vlerësoj. Tani, unë dua që bashkarisht me publikun të të njohim pak më shumë, të njohim punën tënde, të njohim personalisht ty, nisim nga pasioni që është kthyer tashmë në profesion, nga piktura, nuk e di, si ka nisur gjithçka tek ti? Ti sot je një ndër piktoret më të spikatura në Europë, je praktikisht një ndër artistet më të mira të arteve pamore. Si ka nisur gjithçka për ty? Me tregu shumë drejtën, pasioni për art ka fillu shumë vonë, se kam pas ëndër me vazhdu profesionin e mamit në këtë rast, mjeke. Ashtu, o? Po, shiko, po, shiko. Okej, okay, vuku shumë kjo, po? Mandej, tu e po në fakt mami, vetë ajo që po kam talent për art, në shkollë të mërme, ajo ka vendosë që onë me shku në një kurs të artit, prej aty ma s'ka mut më nda për profesionit të pikturës, ku edhe profesorin këtë rasë më ka ba shtypje jetë zakonisht më madhe, edhe pasioni për artë dhe më thonë ka fillu nga shkolla mesme, ku edhe ka marrë vendimin që me vazhdu në Akademijit Kosovës. Po kjo të bënë gogjat veçanë, se përgjithsisht artet pamore nisin më herët në mosh, kjo të jep një veçanësi tjetër, pa ti e ke nisur logikisht pak më vonë, por kjo nuk ka penguar që ti t'jesh ndër më të mirë atë sot. Dhe më thonë ka qenë talent i fshehur, që mendim të profesorve dhe në këtë rast vetës të e po edhe familjes është dalë, është zbulu, po, nuk jam prej artistve që e kanë këtë fjalinë e famshme që kam fillu prej që ka qenë po. Mirë, okej, kjo të bënë të veçantë, realisht të bënë shumë të veçantë. Ti, sa vite u bë që po merresh intensivisht me pikturën? Mund të them më shumë se 13 vite, 15 vite. E kuptoj, 15 vite, pra të marim një mesatare. Shiko, ti aktualisht unë e thash, jeton në Vienë, në Mosgabovsh, apo jo? Epiqendra jote jetës është në Vienë, Vienë është një ndër kryeqytetet e artit botëror, të gjitha llojeve, jo vetëm artit pamor. Si e gjen vetën një artiste në Vienë, një artiste nga Kosova, një artiste relativisht e re, në një fluks aq të madh të punëve, të artistëve, të talenteve? Do me thamë, para 5 viteve, unë jëmë shpërmbull nga Kosova, kam marrë në Vienë, me qëllim të vazhdimit të akademisë, masterit, tash jëmë në doktoratur, në health studies. Është, me të vërtet, shpërparësi shumë e madhe, që t'jesë pjesë e një kryeqendre të artit, ku ofrohen mundësit shumë të që në këtë rast edhon fatmistisht i posidoj, galeritit cilën bështetën prej institucioneve të ndryshme, po që vetë galeritit bështetën artistat të rishëm, mandej vetë publiko interesime është jasë zakonisht i madhë, ku dhe biznesi i botës të artit është shumë nivel, interesimi prej kolektorve, mbledhjes të artit e ka është mëse natyrshme, gjithë që ka pak ndryshim nga ana e situatës të Kosovës ose të Shqipërisë. Pak thua ti, po e themi për zbusim se ka shumë ndryshim. A ti e vlerësuar, shiko, ndihesh më e vlerësuar atje ku je se sa në Kosovë kur ke qenë? Artistikisht, dua të them. Artistikisht, po. Pa ullë poshtë komentit edhe mbështetit të gjithë profesorëve në akademi që ka marrë vazhdimisht, kanë qenë ata që kanë besu prej fillimeve të mija. Pa tjetër, nuk i rëndë njëri poshtë ato, pa tjetër. Përgjithsisht është bot tjetër, më të vërtet. Ja, kuptojmë.
Shiko, duhet ndarem pak tek pjesa e tematikave që ti kap, se ka disa elemente të cilat unë ti përmend. Është guximi shumë dhe është e fort për artin në ku e bën ti, pra për artin në Vjenë është një gjë krejt normale, po për në viset shqiptare nudizmi është pak thyrje tabush, vazhdojmë të jemi pak patriarkal, pak konservator në këtë pjesë dhe ti ke kapur një tematik që ti zgjedh format e shpirtit dhe të trupit ti paraqesësh, se po mundohem të citoj ashtu siç është e thënë, ti paraqesësh ashtu siç ti do në të lajët e tua. Pse pikërisht? Pse pikërisht kjo zgjedhje? Pse nudizmin? E para punës, me ju tregu drejt, unë influencohen shumë dhe frymëzimi kryesor vjen prej njerëzve. Është shumë interesant edhe rrugës kur dal vetëm me ecë, e shoh që kam influencë shumë të madhe prej trupave të njerëzve në këtë rast, prej konstrukte të ndryshme. Edhe ne jemi njerëz, e gjithë kjo çka po përpiqem me paraqit ose me përcjell tek publiku është thjesht me kuptu edhe vetë se çfarë do të thotë më të vërtetë ti jesh njeri. Me gjithë ato eksperienca që na i kemi gjatë jetës së përditshme, po jo domosdoshmërisht më i me quajt diçka erotike, ti jesh trupi njerit më të vërtet është nudo. Jo, ndryshojmë, ke të drejtë, tu se duhet ta theksojmë të gjën, ke të drejtë, sepse nudizmi me erotizmi janë dy gjëra komplet të ndryshme në kuadrin artistik. Ndonjëherë njerëzit të cilët nuk merren me arti konfundojnë këto gjëra, sepse një trup i zhveshur gjithmonë për disa njerëz të çon tek mendimi i erotizmit, por në fakt nuk është ashtu. Erotizmi është tjetër gjë, nudizmi është tjetër gjë. Sa për si arrin këtë? Po. Po. Zakonisht marr komente të tilla, po thjesht të e pas parasysh që jetojmë me një bot të influencume teknologikisht, po ashtu edhe mënyrë artificiale ku gjithçka është mundu me idealizu edhe mu paracit në mënyrë ma perfekte të mundshme, që që nuk ekzistan, unë jam të mundu me kaluan e në tjetër dhe me paracit më të vërtetën të cilët jemi. Pa marë parasysh, konstrukti jonë është në përmasa normale, apo i kalon ato voluminoze, apo jemi me ngjyrë ndryshme si njerëz, me raca ndryshme, thjesht me paracit dë brendshmën shpirtërorën në përmes gjuhës trupore. E kuptoj. Kjo është ajë. Me ajë sa kuptoj unë dhe unë duhet të komplimentoj si një njëri oversize që jam edhe vetë, ti nuk pikturon nudizëm, leta quajmë estetik në thonjza, të femrave apo meshkujve të cilët janë me linja perfekte. Jo, ti vendosë realitetin, ti vendosë, jemi duke pare disa prej, fotove nga ekspozitat e tua, ti vendos njësit e kolm me tule, po e them kështu popullor që fare, dhe ke përzjedhur ta sjellësh realitetin në këtë lloj forme, por më bën përshtypje diçka. Këmbët janë një element i rëndësishëm në pikturat e tua. Po thuaj se çdo pikturë, nuk po them që gjitha se nuk i kam parë që gjitha, por shumë për pikturave tua kanë këmbët si fokus. Këmbë të mëdha, këmbë të deformuara, të pa deformuara, nuk e di pse kjo zgjidhje, më bëri kurioz, ishte pyetje momentale kjo. Është interesant, këmbët fokusin nuk e kanë shumë të onë, të pjesa e procesit krijimit, po edhe me tregu drejtë nuk është e kam marrë si koment tjilë, kështu se të falem të rëj, banë me mëndu të pak, po thjesht këmbët jënë pjesë e trupit, edhe pa tjetër pas shëruën edhe në pikturë. Kuptaj. Jo, se mu duk mua të pak të nga jo që pash mu duken më evidente, mos ka ndo një do me thënje, doja të isha i qartë, mos ka ndo një do me thënje të vërtet. Okej, pra praktikisht ti të regon realitetin e njeriut, ashtu si njeriut është, pa filtra, absolutisht pa filtra, në pikturat e tua. Një element tjetër të cilën unë dua ta flas me ty është teknika që ti përdor për të realizuar pikturat e tua, sepse ato nuk janë piktura, janë të lajo, po nuk janë të lajo do si do, pra ti nuk përdor vetëm akrilik, ti përdor përdor rër dhe përdor balt, edhe kjo është më e bukur, pastaj nga Kosova. Pra pikturat e tua kanë rër Kosove, balt Kosove. Ka fillu shumë aksidentalisht më i me qujtë, për ashtu se gjithmonë, unë jam prej artistëve që i takoj botës ku struktura në pëlqejnë shumë, në pikturë, edhe kam bo hullumtime ndryshme, po më të vërtet pjesa e zalet ka ndodhë aksidentalisht,
ku kam qenë gjendje mandej me plot vëdije, me zbërthyje dhe me zhvillu ma shumë. Pavarësisht pjesës ku mendoj që zali prej Kosovës e lidh e materializon vendlindjen, edhe gjithmonë du me marrë me vete në krijimtarinë artistike. Kjo e ka edhe domethënien për mua shumë veçantë dhe kryesore. Edhe që ana tjetër është që materializimi i trupave në një mënyrë apo tjetër ka të bëjë edhe me zallin si materje, ka domethënie ndryshme, po kryesorja është priardhja e Kosovës me pasqyrim të punimeve. Lidhja jote me Kosovën, praktikisht kjo është, nuk do ta humbasësh edhe në pikturat e tua lidhjen që ke me vendlindjen tënde. Jam kurios të di rërën si e merë nga Kosova, si e transporton, merë shumë, merë pak, si të vjenë në vëndin ku ti punon në studion tënde. Tu duhet gjithë se se me përshëndet Bobin. E pra? Se gjithmonë e bëj porosin të aj, edhe e nis me autobus me linja ditore që janë Kosovë vjen, po që marrë po mënej me shumis që këtë kem një periud gjatë kohore, ma ndej prap, po personi kryesor ndims që i ta kanë këto falimderim është babi. Në kuptoj, babi si gjithmonë, babi është ai cili jep dorën më të rëndësishme. Shiko, e ndjen veten të veçantë nga piktorët e tjerë, nga artistët e tjerë, fakti që ti pikturon, jo vetëm nudizëm, po pikturon një nudizëm pak më specifik, e para, fakti që ti materialet që përdorën në telajet e tua janë rërë, janë, pikturon me relieve, praktikisht, po me relieve, jo me akrilik, me relieve të cilat janë real nga toka e Kosovës, ndihesh më e veçantë se piktorët e tjerë, se ata të cilët janë si ti, që punojnë si ti. Me ju të rëgu drejten kë ka qenë hamendja ime kryesore kur kam bo ndryshimi prej ambientit Kosovës në Vjenë, jo pëse besimi mu nga në shumë, po komendit ka qenë qaq tipike që okej, wow, një artiste e re prej Kosovës, përdor zalt Kosovës, i pasqyron njerës në një mënyrën që i pasqyroj, ajo që i vetë e cilësut jo në mënyrë perfekte, shumë nëzë, edhe mbi gjitha kur më shishin mu që unë vetë jam artistja ishte pa besushme se shumë e rejnë mosh edhe tjetra që jam femër se në këtë rast mënyra teknike e procesit të krimtaris është pak e fuqishme dushme pas pak for se zale serjet që i përzi janë pak edhe trana në fakt shumë. Po ku pyesim ne për këtë gjën njerë, ku pyesim ne shqiptarët për këtë, për ta kapë kemi sa të dush njerë, nuk ka lidhje. Po kështë që mendoj që po, ta vasisha të artisti ka veçërit e veta, besoj që jam shumë nike në këtë aspek, për diri sa është tu ejtë gjithë krimtaria shumë mirë dhe procesi i... është tu ejtë, Albana është duke hecur shumë mirë, realisht, dhe të komplimentoj për këtë, ti ke dhënë ekspozita, pra ke vënë ekspozitat e tua në shumë vënde të botës, në shumë qytetit të rëndësishme të artit, e fundit është në Podgoricë, Mosgabovsha, këtu afër në Maltëzi, është ka qenë ekspozita jote, e cila u prit jashtëzakonisht shumë bukur dhe shumë mirë. Shiko, me që jam duke parë prapë, se rije dhe më ngacmojnë këto pikturat e tua, janë pikturat që kanë nga një histori mbrapa, pra janë individ se, okej, ne i shikojmë të transformuara artistikisht ato vepra që ti ke hedhur aty, po mbarti në vetë vete histori personalet e njerëzve të ndryshme, apo janë totalisht trill dhe krimtari i mëndjes tënde? Duhet me cekë që modelet që i pikturoj janë njerëz të vërtet, ku unë i zgjedhë, pavarësisht situatave që ndodhen, edhe ata vinë në studio dhe unë bëjë photoshooting me ta. Në këtë rast prej fotove të shumë ta që i bëjë, më ndekaloj të pjesa e skicave. Dhe piktura fillon prej skicës që e kam bëjë, jo prej fotos. Edhe gjithë kjo normal që ka histori të veta specifike, po jo do më zërështë
të personave që i pikturoj, që zgjedh me i pikturu, po ajo koncepti që unë e shpjegova më herët me paraqitje me trupin në mënyrë më reale. E kuptova, okay. Jo, shumë e qartë, se kisha me merak edhe këtë pjesë. Sa piktura janë në ekspozitën tënde, në një ekspozitë, po marrë të fundit me që kishe në Podgoricë, sa piktura kete ekspozuara? Kjo ka qenë një projekt ku e ka marrë si ofertë nga drejtori i muzeut të Podgoricës, në bashkëpunim me një kurator të Austrisë, Lukas Wolf. Ai ka bërë përzgjedhjen e punimeve, prej është bazu në cikl të ndryshëm të periudhave ndryshe. Gjithse janë 19 punime, ekspozita e hapur deri me 3 shtatorë, që në këtë rast edhe i ftoj shumë vizitor si prej Kosovës, ashtu edhe prej Shqipërisë që mund me pa mundësinë edhe me pa punën time prej afër. Po mirë. Se më të vërtet është shumë ndryshim i madh. As në video, as në foto, kjo struktura që e posedon piktura nuk shihet qartë. Është shumë ndryshe kur është live, sepse e ka të improvizon paka shumë me three dimensions. Është tridimensionale. Edhe kjo është një veçanti që e cika edhe ma herët, kur i shohin live, është kitë ndryshe, pre asaj online. Jam i sigurt për këtë. Unë edhe një pyetje kisha, ti në Tiranë do ta sjellësh të ekspozitën tënde, për ne që për shembull nuk kemi kohë të shkojmë deri në Podgoricë që ta shohim? Me shumë kënaqësi, jam shumë e hapur për bashkëpunime, po pres ftesë. Atë një ftesë duhet të bëhet se s'bën, shpresoj që këta të Ministrisë së Kulturës këtu tek ne, që përgjithsisht e ndjekin këtë program, të shohin edhe të na mundsojnë edhe ne, të shohim nga afër veprat e Albana e Jupit. Faleminderit shumë që ishe sot në program. Ishte kënaqësi e vërtet, faleminderit shumë. Kënaqësi dhe shumë suksese, të përshëndes dhe shumë komplimente për veprat e tua. Mirë, kemi qenë me Albana në Vjenë në këto momente, me këtë artiste të veçantë që bën pikturat veçanta, edhe do shkojmë publicitet tani, më pas do të rikthehemi për të vijuar me Florencën, e cila po më pret gati me thikë në dorë për të realizuar recetën e ditës.